Challenger sim. Hiking njeri këtu. Jom në majën e bjeshkës Zli Potokut, që është të quhët ky ven. Kjo rafsh nalt, në naltimi detare rrëth 2200 metra, që është në mes Brodit edhe Restelicës. Jom i fundit si zakonisht, edhe jom në mes të bjeshkëve të Sharit. Kjo është ajo rafsh nalta që po flasë. Poshtë atje gjendet Brodi, edhe këtu është kanjoni i Brodit ose thiret kanjoni i Zli Potokut. Drejt me neve janë vargmalet e Rudokës edhe të Qelepinës. Rudoka është nalt, ndërsa Maja e Njerit gjendet në atë pjesën më të nalt të këti vargmali. Krejt kjo këtu quhet bjeshka e Shutmanit. E ajo bjeshka tje quhet Qelepina. Drejt me neve është Vraca e Madhe, edhe poshtë, përndryshe është pak më nalt, po është pjesa më jugore e Sharit, është Vraca e Vogël. Prej aty fillon me zbrit bjeshka e Sharit ose vargmali i Sharit deri në fund. Pra aty përfundon Shari, prej Lubotenit deri në Vracën e Vogël. Këtu me njëherë përfuni meje është liçeni i Shutmanit, edhe është destinacioni jon i fundit katë kthemi, edhe mandi kemi me kalu kak Bacilla, që është një shtëpi ku marohet djathi i Sharit, pra prodhohet, edhe mandi kemi me përfundu prap të Hotel Argena, ku kemi edhe bazën. Ciao, peace out.